Ato kanë bërë një Po kam gabim, kusht, jemi tani nga ato, Italia, kemi o në shumë. Petret, o Petret, ta marrin vesh tonë Shqipnia, ato kanë bërë një gabim, se unë gjitha lëvizje që kam dalë nga rinë, si. Që kej, papi? Si palët ti? A, pra, a motra jote? Me do është mirë, papi. Fysh lëvizit e para që janë kënë të pritë, makina me gjama të zi, kënë harrutarkat, që i kënë pasur originale. Të fillu, nga Opel Corsa, nga Opel Kadett i zi me gjama të zi, nga Geleja, 800, tre nisha. Këtë me ftyra u kam filmu, këtë, 12 vetë ka pas të filmu të incizu, zdo lëvizit të ujen. Mas hajde me më kërku falje, sa së milionat e Edi Rams nuk kanë për ta mbyllë i këtë çështje. Kush do qoftë? Edhe me